Fal humanistit Basris Topa pronari qendrave Eliab, sot në prag të Kurban Bajramit u bën me shtëpi të re edhe dy familje skamnore. Ky aktivitet humanitar i udhëhequr nga shoqata Fenekse Felizajt u realizua në Lipjan dhe Shtime, ku shtëpite për uruara janë për familjet Bytyqi dhe Bajraktari. Unë i dëshiroj shumë suksese këtyve familjeve, shëndet e lumturi, por e falenderoj Eliabin i cili ka bërë punë shumë të mëdha. Këto janë dy shtëpisa që përshojna ka përfundue si o mas miri, me nga 12.500 euro i ka financue Eliabi së bashku me shoqatën Fenix, sot këna orë në përfundim, dhe sukur që i përshini këta janë jetima, po me dhe dikë në krasit modhe se janë të shkuve njërsa Eliabit në venë në dur, dhe Eliabi ka caktu 6 familje njëherë për të gëzue, por tashti ka dhe dy shtëpi i ka vazhdu për t'i bon 8 familje, ka 12.500 euro, 100.000 euro. Ka knesit modet përnuhet me këtë popull, këtë popull është shumë solidar, si do mas Eliabi që nga bon 50 shtëpi me shoqatën Fenix, unë i përshëndes atë familje, zbashkë me vlazën me këtë basijin, Eliabi i cili ka bon shumë punë të moja, por knesia me modet kur këta jetima sot gëzohen për Bajram. Familje që sot hynë në shtëpit e tyre të reja, u shprehen mirënjohës për donatorin. Thanë se jetë atyre do të merë krej tjetër kuptim. E falenderoj Eliabin që ka marrë pjesë në këtë kontribut, këta tjerë të udhëhecat shka kanë kontribuën, vazhdane që të rrugë, se ka njerë shumë nevoj, nuk jëmë veqëne, po ka dhe tjerë. Shka kanë mundësimi unë i mu, zot i shpërbleft. Mirë shumë, faleminderit, që një mënu më këni maru, këni këzu me djenë. U bë ditur se në shoqatën Fenix tashmë janë ofruar edhe donator të tjerë, që deri në fund të këtij viti pritet të ndërtohen edhe disa shtëpi të tjera.